thuajse 2 vjetësh nuk kam hyrë në këtë godinë dhe jam rikthyer sot qëllimisht dhe me përkushtim të plot. Sepse sot më shumë se çdo ditë tjetër ne duhet të jemi në krah të njëri tjetrit. Që ditën e parë që jam angazhuar në politik, kam kërkuar barazi para ligjit. Por kthimi i heqjes së pandëshkueshmërisë si qëllim vetë, pa proces të pastër ligjor e kushtetues e pa prova të qarta e transparente mund tjetë po aq i rrezikshëm sa pandëshkueshmëria, selektiviteti më i keq se të dyja bashkë. Duhet ta themi qartë e pa më dyshje, ashtu siç e kemi thënë në konferenca, në takime apo në parlament, se Shqipëria sot vuan dhe lëngon nga korrupsioni agresiv e i pashëmbullti në qeveria që në 10 vite thuajse ka bërë badërdin në çdo sektor dhe në çdo element të financave publike. Dhe ndërkohë që pritet goditje ndaj korrupsionit të lartë në nivel qeveritar, vjen lajmi për izolimin e liderit të opozitës. Nxitimi dhe masa ndaj liderit të opozitës, Sali Berisha, është minimalisht jo proporcionale, është kufizimi të drejtave politike dhe shkel të drejtën kushtetuese për të ushtruar funksionin e deputetit, duke i mbivendosur pushtetit legislativ, pushtetin gjyqësor. Kjo bën që të jemi në tejkalim të sensit të së drejtës minimalisht dhe përforcon fatkeqësisht perceptimin për padrejtësi dhe për selektivitet. Liria ka simbolikat e saj dhe më kryesorja për tyre është opozita. Garancia për të pasur opozit është garancia për të ushtruar të drejta dhe lirit themelore të njerëzit. Lideri opozitës është izoluar sot duke i hequr dhe të drejtën elementare të komunikimit dhe të shprejes dhe pa diskutim të ushtrimit funksionit të vetë parlamentar. Mira shqiptar, demokrat dhe opozitar nuk janë të gatshëm të dorëzojnë asgjë prej lirive të fituar në këto 34 vite. Askush nuk do që të jetojë në një sistem një partiak. Goditja ndaj Sali Berishës ka qëllim pikërisht këtë, të instalojë një sistem një partiak për tej autokracisë dhe autoritarizmit që është instaluar në çdo institucion publik të këtij vendi duke bërë inekzistente ndarjen e pushteteve, ndarjen dhe balancimin e tyre. Goditja ndaj Sali Berishës ka qëllim të mbjell frikë dhe përçarje, dhe ne duhet i përgjigjemi pa diskutim, me bashkim dhe kurajo. Demokratët janë dhe do të mbeten në këmbë për të përballur me një qeveri siç janë përballur në vite, tani më edhe më të shumtë, edhe më të bashkuar. Nëse ky izolim ka kërkuar të mbjell përçarje e frikë, personalisht erdha sot këtu për të përgjigjur që do të bashkohem dhe do të përballem. Bashkimi sot nuk duhet vihet në diskutim e pa diskutim, pasti duhet filloj përballja me regjimin. Është ditur dhe e njohur publikisht që ne kemi pasur debate të brendshme, tensione e konflikte që për fat keq kanë kulmuar në këtë seli. Besoj që sot më shumë se kur është dita që t'i hedhim të gjitha pas. Ne si deputet kemi bërë jo pak për të lënë pas atë të shkuar dhe jemi bashkuar në parlament dhe në aksion opozitar. Me ngjarjen e fundit, me izolimin e Sali Berishës, me burgosjen e liderit të demokratëve dhe të opozitës, ka ardhur momenti që të hedhim dhe një hap më shumë në unifikim. Këtë duhet të bëjmë për demokratët, për votuesit tanë, për pa diskutim, për interesin më të madh të vendit të Shqipërisë tonë, që në kushtet e një tiranie moderne ka nevojë jetike për një opozit të fortë dhe të bashkuar. Ndaj dhe jam sot këtu në shtëpinë tonë të madhe, në shtëpinë e demokratëve. Uroj që në këtë komunikim të fundit në prag të ndryrimit viteve, të uroj të gjithë qytetarët shqiptar për një vit të mbarë, të begat dhe me shëndet dhe mbarësi për gjithë. Faleminderit.